Përshëndetje, miqtë të nderuar. Mërgjimtarët në vinën den me një manifestim kanë shënuar për vjetorin e pavarësisë së Kosovës dhe 5 vjetorin e themelimit të shkollës shqipe Naim Frashëri. Shkolla me mësim plotësues në gjuhën shqipe Naim Frashëri në vinën den ka 5 vite që zhvillon me sukses aktivitetin e saj arsimor dhe kulturor. Për mbrëmjen festive, nxënësit e shkollës shqipe Naim Frashëri kishin përgatitur një program të pasur me recitime e valle artistike, si dhe me interpretime nga tradita dhe zakonet shqiptare. Krahas prezencës masive të mërgjimtarve nga qyteti Vinën Den me rrethin, manifestimin e madhështoi prania artistëve të estradës shqiptare Milot dhe Edona Lalloshi. Për më shumë, ju ftoj të ndiqni reportazhin nga manifestimi i shkollës shqipe në Vinën Den. Qyteza Vinën Den shtrihet në verilindje të Stuttgartit dhe i përket landit të Badenit Jugor. Vinën Den është më i lashtë se Stuttgarti. Në këtë qytetë piktoreske jetojnë e punojnë rreth 300 familje shqiptare, kryesisht nga Kosova. Shumica e tyre janë të angazhuar në industri, në repartet e fabrikave Mercedes, Bosch e tjera. Madje ka bashkëqytetarë që kanë ndërmarrje të pavarura, ndërtimore, gastronome, tregtare e tjera. Mërgjimtarët në Vinën Den me një manifestim shënuan dy përvjetor, përvjetorin e pavarësisë së Kosovës, si dhe 5 vjetorin e themelimit të shkollës shqipe Naim Frashëri. Shkolla shqipe Naim Frashëri në Vinën Den ka 5 vite që zhvillon me sukses aktivitetin e saj arsimor dhe kulturor. Për mbrëmjen festive, nxënësit e shkollës shqipe Naim Frashëri kishin përgatitur një program të pasur me recitime e valle artistike, si dhe me interpretimin nga tradita dhe zakonet shqiptare. Krahas prezencës masive të mërgjimtarve nga qyteti Vinën Den me rrethin, manifestimin e madhështoi prania e artistëve të estradës shqiptare Milot dhe Edona Lalloshi. Festën e pavarësisë së Kosovës dhe 5 vjetorin e punës arsimore e kanë hapur nxënësit e shkollës shqipe Naim Frashëri në Vinën Den me arsimtaren Fehmije Hoxhaj, duke u prezantuar me këngë e recitime si dhe me interpretime nga tradita dhe zakonet shqiptare. So
shkatruar, vite, shpresë, zemër, gure, menja, shpirët e perleri, maja e shtrejta pavarësi, ta shvalon e lirë, flamuri im, me shqiponit e krenaris, të gjithë me gëzime hare, për ditën e pavarësis. Nga mërgjimtarët e pranishëm, shënuam disa prononcime lidhur me rëndësinë e mësimit plotësues në gjuhën shqipe. Është hera e parë që vim faktikisht, hera e parë që zhvillohet këtu ndërkohë që unë jetoj këtu. Më pëlqen fakti që shkolla shqipe ekziston rreth të parë, që ekziston në Vinëden. Dhe kjo në fakt më shtyu që dhe unë të jem pjesë e këtij kremtimi. Sa i dërgojnë qytetarët e Shqipërisë fëmijët në shkollën shqipe, sepse kjo më shumë është organizuar prej kosovarëve? Unë praktikisht nuk e kam dërguar ende, sepse vajza ime është në klasë të dytë. Mendoj se është akoma shpejt, dua që të integrohet në fillim në gjermanisht, mos të ngatrohet, pastaj normal që dhe unë do ta dërgoj fëmijën tim në shkollën shqipe. Zotri Ilani, në çfarë kuadër bashkëpunon klubi juaj me shkollën shqipe Naim Prashë? Ne kemi një bashkëpunim të ngushtë me shkollën e Naim Prashë në Vinëndën, qysh prej themelimit të saj. Do thotë, edhe pse ne jemi një klub futbollistik, ne e përkrahim vazhdimisht shkollën, i ofrojmë ndihmë materiale, mirë po çka është shumë e rëndësishme që këtyre fëmijëve, të cilët përgatiten në shkollën shqipe, jo japim mundësi që të dalin para publiku si nata e sëndme. Zotri Lani, sa po bëjnë prindërit që fëmijën të çojnë në shkollën shqipe? Po, të e parë parasysh se në rrëthinën në Shtutgart, do të thotë në vendin ku jetoj unë në këtu në Vajblingen, ka një numër të konsiderushëm të shqiptarve. Dërgesa e fëmijëve në përshkolla shqipe është lënë për dëshiruar. Mirë po, shfrytëzoj rastin me të rasti u bë thirrje të gjithë prindërve që t'i dërgojnë fëmijët e tyre në shkollën shqipe. Shumica e bashkëbiseduesve kanë mesazhe për bashkëdhëtarët me qëndrim në Vinëndën e Rrethin të mos hezitojnë për dërgimin e fëmijëve në shkollën shqipe, sepse pa gjuhën amtare, njohja e gjuhës së vendit është e mangët. Për momentin i kam 2 fëmijë në shkollën shqipe këtu në Vinëndën, edhe një i cili tash për momentin është ka mosha 6 vjeçare, mendoj që do t'ja fillon edhe në këtë vit, domethënë 2000 edhe një i treti do të vjen vitin që do t'ja fillon sezonin që vjen. Si keni ndihë sonte veten në koncertin me rastin e pavarësisë Kosovës që fëmijët recituan, këntuan shqip? Po si çdo shqiptar këtu në diaspor, jo une për vete që jam shumë i emocionuar, por të gjithë këta shokë edhe këta shqiptarë të cilët jetojnë këtu në diaspor. Gjyshja ime, fokët lutën, veç një gjëmë mu me të rego, e pse të nditën kësla mu po valon në Kosovë, gjyshja ime, fokë me pusit, me busheshe, lot më sy, sot Kosova ka të lidhjen e historina pavarësie. Unë quhem Pranvira Samahota, i vin nga Hasi, Prizrenit, i sjelli fëmijë këtu në shkollën shqipe. Jam shumë e lumtur me mësuesën, me mësuesin që mëson. Fëmia është shumë një mësuese e mirë. Na mësën shumë fëmijët në shkollën shqipe, sjellët shumë mirë me ta, janë shumë të kënaqur fëmia me ta. Pranvera, si e ke për jotu sonte programin që kanë përgatitur nxënësit e shkollës shqipe këtu me rastin e kremtës së përvjetorit pavarësisë Kosovës? Shumë bukur, kanë recitu mirë, kanë jenë sjellë shumë mirë. Unë jam për tëri ta shumë e kënaqshme me mësuesën, me fëmijët, që të program jemi shumë e lumtur. Mos kishin shkuar fëmijët në shkollë shqipe, a do të kishin mundur që të interpretojnë vjersh edhe valle të tilla në gjuhën shqipe? Jo, besoj që jo.
Se në në shpej bëllë i provojmë, i fëmit me mësu shqip, për në shkollë mësojnë ma shumë, për me këcy, për me valzu, vjesha me recitu mësojnë ma shumë shkollën shqipe. Si u lindi ideja dhe a kishit përkrahje edhe nga bashkëdhëtarë të tjerë? Po, kisha përkrahje edhe personalisht e falemenderoj konsullin e ish Republikës Kosovës, Zotin Ladrovsi, si me ka dhënë ndihmën e parë prej ti. E ku marë edhe masandena ku më vazhduhe, po, derin këtë moment jo mi knaqen me bashkëdhëtarët edhe jem shumë gjatë në këtë qytetin e Vinëndenit kanë përkrahë plotësisht. Edhe ideja më ka linë se thmija i mi, dy thmi i kom, dy të vijojnë shkollën plësu se Shqipe, unë e jam i knaqen se thmija, si kanë ditë këto vale, se kanë ditë një recitim. Si e kënë di vetën sonte, kur ke pa thmi tu duke recituar? Për besë, unë e këmë dalë jashtë edhe, më kanë pikë dy lëdhë. Të shohim pa të parë, për ngjyrën mirë ta dim, të ndodh dje për të qarë, për s'mundin pra të vim. Të kemi dhe s'te kemi, për kushkrua vërtet, ne erdhëm të ku jemi, për gjuhem pa të mjetë. Kështu që 5 vite kemi thimlu këtë shkollën, kemi ndonëca mjafshëm, po ka nevoj që ju kështë allon pak edhe prindrëve, kush që të në bashkan gjitë në alamë shumë më tepër, që të kemi alamë shumë ndonëca, se kja është një efekt për, dhe mund për kompin tonë, për gjuën tonë që kemi, që di të afërnizëm frimen e amanetet e babalarve, si të kemi prindrëve, që di javë, qohë amanetin, të shtim fëmijët që të folin në gjuhën Shqip, të përmendin fjallën nën, babë. Kështu që ne mi të naqin edhe me këtë mësusën, fëmijë hoqa. Vite, vite të tëra, trimat për një ri luftuan, dite, dite të tëra, nënat lëtuan, sa e shenjë, e sa e të shkuar është këtë ditë, sa më mafë në rasim, Kosova Republikë, ëndrash e kolore, e shqiptarë dhe e tim, e maneti për atyre të qiroa për njëri, fjalla pavarësi. Kjo shkollë Shqipe i ka 30 nxënës, numre i nxënësve shtohet çdo ditë më tepër, kam një përkraje të madhe të prindve, jam me knaqën, edhe ndjehem shumë krenare, që nxënësit e mi japin program këtu në diasporë. Zonja Hoxha, krahas numrit të banorëve shqiptarë që jetojnë dhe punojnë këtu në Vinëndenë me rrethin, a jeni të kënaqur me frekuentimin e nxënësve? Po jo, krahas me numrin e banorëve nuk jemi të kënaqur, ama ja bëjnë një mesazh prindve, një apel që t'i sjellin fëmijët në shkollë se do t'i mallkojnë më vonë. Ne ta ruajnë edhe ta kultivojnë gjuhën e bukur shqipe, se gjuha shqipe është e bukur. Është e pastër. A keni patur vështërsi që të përgatisni këtë program artistik me fëmijë, me recitime, me valle, me rastin e përvjetorit të Republikës Kosovës, pavarësisë të Republikës Kosovës? Shiqo, çdo punë është pak edhe me vështërsi, po unë i falenderoam bashkëshortit tim, i cili më përkron shumë në program, më ndihmon, se me thonë drejtën, do shta edhe vetën së një dalë edhe në krye. Pas prindeve të mi, ma shtrejnë ta për mua, për gjyratë.
edhe kur të rritem, nëse dikush të jem, fjallet dhe këshimet të mësuses, si rrëmet do t'i kem. Ajo të qonë si fenar, bilbili që vetëm një gjeron, pra ndaj t'jehemi krenar, për rrugën e drejt që gjena e shtron. Cili ishte angazhimi juaj për këtë? E vërtit, unë që 5 vite jam angazhuar me fëmijët të cilët jetojnë në Vinënden, për ndryshe në nxënësit e bashkëshortes sime, janë mbi 30 fëmijë. Angazhimi është maksimal, por duhet të cek edhe një gjë, një mesazh shumë të rëndësishëm për ta, që fëmijët, edhe pse ka shumë fëmijë në Vinënden të cilët jetojnë, duhet t'i binë shkollë. Angazhimi im do të jetë edhe më i madh nëse ata janë këtu dhe kjo shkollë do të mbijetoj edhe pa mua, edhe pa bashkëshortën time, megjithatë do të kultivohet gjuha. A ke patur problem për sjelljen e fëmijëve në mbrëmje për t'i përgatitur me vallë, me këngë, me recitime? Shumë. Se vetëm unë, por nuk angazhohet askush tjetër. Angazhimi im është maksimal. A do të thotë që prindrit në tarmën të angazhohen më shumë për aktivitete të lira? Patjetër, fëmijët duhet të angazhohen këta aktivitete, sepse përndryshe kjo shkollë nuk do të mbijetoj. Shkollën Shqipe për para? Po, kam qenë në shkollën Shqipe para disa viteve, por për shkak shkollës Gjermane u duhet të ndaloj, por angazhojmë në gjdo manifestim. Si u duket organizimi i pavarësisë Kosovës, si vjetë këtu nga shkolla Shqipe? Mua më duket shumë mirë, gjdo plan ka qenë në regull dhe jam shumë i kënaqur që fëmijët më sjellën një program aqë argëtues. Si ka qenë e mundur që fëmijët të përgatisin një program të tillë? Me ndim të mësuesës dhe koreografit Besnik Hoxha, ata mundën të bëjnë një valzim kaq të bukur, si që sjellën sonte. Për kontributin, angazhimin dhe mbështetjen e gjithanishme nga themelimi i shkollës Shqipe në Vinënden janë darë disa mirënjohje. Njëri nga të shpërblyerit ishte edhe Muhamet Hoxha. Për çka është fjala? Fjala bëhet për kontributin dhe kontributin e vazhdueshëm në ruajtjen dhe kultivimin e shkollës Shqipe këtu në Republikën e Baden-Württembergut ku jetojmë. Qysh në fillim në hapat e partë kësaj shkolle kam ndihmuar shumë që të vij deri te hapja kësaj shkolle. Kemi bërë qindra kilometra së bashku me mësuesin, po edhe me koreografin bashkëshortin e saj, kështu që kemi arritë një punë të jashtëzakonte që të hapet një shkollë e re Shqipe dhe të kultivohet gjuha Shqipe, mos të përfitojmë nga mos asimilimi i fëmijëve këtu në grupet. E një të kënaqur me vimin e nxënësve në shkollë, veçanërisht këtu kishte shumë familje shqiptare? Jashtëzakonisht është i mirë zhvillimi i shkollës Shqipe këto 10 vitet e kalume, ka marrë për masa shumë të mira, të sukseshme, ku fëmijët po të regojnë edhe sukseset e të tyre, jo vetëm në arsim, po naturisht edhe ruajtjen e traditës në përmjet valëve, kërcimeve të ndryshme, muzikës, e kështu me radhë. Zonja Abyty, që ju keni ndihmuar shkollën Shqipe për zhvillimin e aktivitetit edhe arsimor edhe kulturor, pse keni bërë këtë? Këta kumë bo hera parë, fakti edhe veç për fëmijë kumë bo. Jo për të qka për vetën, po edhe për fëmijë edhe vlojnë e kam aty. Dhe shish në se qdo herë këvi ke prajmë për minzi pritke me shku në shkollën Shqipe. Edhe sekret nuk i qojnë fëmijët atje, edhe shkaku për më kanë për edhe unë si e re, me thanë, he, kjo pëndimon, edhe prindrit, me thanë, mi prush fëmijën në shkollë, edhe shkaku veç për me arë ma shumë fëmijë aty, edhe për fëmijët mes me harru gjuhën, kjo është për çka na dojmë. Edhe për susë janë shumë i mirë. Fëmijët, respektive shkolla Shqipe, me nxënësit e saj, ka kontribuar me programin e saj
kulturor arktus për premtimin e përjetorit të Republikës Kosovës. E, si keni ndi ju vete, ju veten, kur keni pa që porecitojnë, po alëzojnë Shqipë? Ajo nuk mundesh edhe me përshkrua, ajo ndjenë. Se aqë mirë, edhe qaqë mirë që e kanë bo atë vepër, edhe fëmija që është dilë që në skenë, unë për vete kishna pakës edhe kishna dhe frikë me dorë, se janë ata qaqë taftë dhe qaqë mirë që kanë bo provoj, kanë bo me mësusja, ajo është aqë mirë, se i kanë mësu aqë mirë. Dhe kretë jam kanë shumë të lumëtur, se që është kanë recitu, që është kanë ajë programi, dhe ishte tepër mirë. Premtimi i përjetorit të pavarësisë së Kosovës në Vinenden është shënuar me valle e atmosferë hareje nga ana e mërgjimtarve. Shikues të nderuar, ndoqët reportazhin e përgatitur nga manifestimi me rastin e shënimit të përjetorit të pavarësisë së Kosovës dhe të pesëvjetorit të shkollës me mësim plotësues në gjuhën shqipe në Vinenden. Shpresoj se keni mbetur të kënaqur. Në emisionin e ardhshëm ju sjell tema të reja. Mirëmbeçi.